Jem që Edi Rama e ka me gjithë shqiptarët duke përfshirë qytetarin Fredi Beleri, si qytetar, si kandidat, është Edi Rama problemi, e para, si e dyta, është problem që Europa e ka me Shqiprin, se nuk ka asnjë lidhje me Europën, një vënd që funksionon këtë mërë, nuk ka lidhje me veto greke, s'na ka vënd Greqia njërë vetone, asnjëherë. Si që avuri Macedonis, Shqipria nuk ka pas veto greke. E kam bështetur fort, fuqishëm apo jo, është tjetër gjë. Por veto nga Greqia, ky vend s'ka pas kur, si që ka pas Macedonia, dhe ne nuk kemi avancu në integrimin Europian në këto 10 vjetë për shkak të Edi Ramës. Se dyrt kanë qenë të hapur me dy kanate, e treta. Alde, po pëse më burtani se ti, po them të vërtetat, po më burtojan. Unë mendova që si ministri jashtëm që ke qenë, mund të randriqoje pak më shumë se muave, kullën dhe elën, pikërisht duke u përgjigjur pyetjes. Ore, sa shanse ka Athina në këtë rast? Për rastin konkret, sepse thash, nuk bëhet fjalë për personin e fjalë. Ti influencoj. Qëse ti e shtron, qëse ti relativizon kaj shumë. Dhe thua, ai është njëri po të tjerët, po më dalë tani. Nuk relativizoj. Unë po them që problemi këtu është diktatura e Edi Ramës. Po themon vesh ato kjo është. Kjo pra. Dhe duhet të japim zgjidhje kësaj gjëje. O ardo edhe një herë. Ky është thekbi këtu. O ardo dëgjoj. Unë dhe kulla hodhëm 2-3 teza. Ti si ministri i jashtëm, mund të flasësh pak për aq sa di më shumë se ne? Ke qenë ministri i jashtëm të drejtë. Politika është publike, Marian. Greqia si atëherë. Po më thej politika. Atëherë unë bie dakord me ty. Tani në gjithë botën, politika është negociata. Ajo që publiku nuk shikon, është ajo që negociojnë palët. Është që Bajdri me Putinin flasin, po njerëzit duhet ta dinë, duhet ta dinë vetëm kur ata ta vendosin. Është që Kurti me Rambën çon mesazhe, po njerëzit duhet ta dinë, duhet duket sikur secili është patriot. Politika është kjo, Aldo, nuk është pjesa, pjesa oblike që thua ti, falënderit. Ne këtu jemi për të thënë njerëzve atë që ata, atë që të tjerët nuk e u thon. Patjetër. Ti themi njerëzve ka nevojë për konsulencën tënde, jo zyrtare në këtë rast, po konsulencën tënde të përvojës si ti ke pasur. Të lutem, unë këtu kam nevojë për ty. Patjetër. Të më ndihmosh në debat, fundi atë ta bëjmë debatin, po. Po. Po ma le vetëm këtu. Dakord. Atëherë, interesi publik. Kam shumë respekt në rrugë. Jo, jo, unë ndaj të njëjtat opinione me ty në shumicën prej tyre. Interesi publik, interesi publik është ky. Të gjithë bëjmë gjithçka për të rrëzuar diktaturën. Në llogaritë e Edi Ramës, për ta përdorur Fredi Belirin, si një presion për ta shitur diçka në lidhje me Greqinë, me Turqinë, me Bashkimin Evropian, me presionet që i vinë nga Washington e Bruxelles. Këto janë llogari dytësore, jo thelpsore. Nuk janë thelpsore këto. Në këtë llogari Edi Rama mundet një moment ta lëshojë Fredi Beleri nëse presioni bëhet i madh. Dhe nëse intereson, prit. Jo, jo, nuk kemi fituar asgjë. Jo, duke përfituar ai, jo ne. Kan fituar qytetarët e Himarës të drejtën e tyre për të pas kryetarin e bashkisë që kanë votuar. Po nuk është gjë e vogël. Nuk është gjë e vogël, patjetër. Po se për atë jemi blesë. Nuk është gjë e vogël, por ore pastaj po duhet të gjithë, unë jam me kundër të gjithë. Nëse diktatori në llogarinë e madhe të interesave të tij lëshon një gjë të vogël, nuk kemi fituar asgjë. Po çfarë? Ka fituar qytetarët e Himarës dhe është me vlera e fitore. Por në fitoren e madhe ne duhet të shohim një gjë. Po nuk ka fitore. Ne duhet i heqim tullat këti njeriu që mos jetë më kryeministër, nuk e heqim në një muaj, nuk e heqim në një vit, por ne këti duhet t'ja heqim. Dhe këtu nuk ka më as vlera europiane, këtu nuk ka as gjë, patjetër janë këto kriza rajonale për cilat na ke ftu, që ky do të marrë jetë dhe të jetoj, dhe në kriza do të jetoj. Po dhe normal? Dhe ky në, po pra, po dhe shumë po, nëse ky është normal, ne ku jemi, në çfarë kemi interes? Po kush pyet për ne? Kjo është pra, patjetër pyesin. Po kush pyet për popujt? Patjetër pyesin. Popujt janë, ti ke një pushtet se ke një hapësirë, atëherë Arjan. Ora ardo të lutem tani. Ndryshe nga tjerë ti ke një hapësirë publike që është pushtet, që është pushtet. Fjala jote ka peshë. Është iluzion, ke gabim ardo. Por ndryshe diktatura nuk do i mbyllin mediat. Ado. Po mos kishte peshë fjala. Ke gabim. Po mos kishte peshë, do kishte mediat lira në kohën e komunizmit. Por se kanë frikë nga fjala, duan ti mbyllin. Jo, ardo është e kundërt. Prandaj regjimet që mos kanë frikë nga News 24 konfiskuan Ora News-in, detyruan me ushit ABC-n dhe kështu me radhë. Më dëgjoj pra. Po mos kishte peshë fjala, diktatura do i lënin mediat e lira. Gabim ardo, është dekarota dhe shkopi. Që regjimet mos duken regjime, duhet që shoqëria të sillet si demokraci. Atëherë ne dimë që është regjim me një fasadë, me një varak po pra,
që nuk është as 1 mm. Pra ndaj duhen ca zëra pra që të dalin të kritikojnë për media. Ky arrestim tregon që nuk ka më këtu as varak demokratik as drejtash njeriu. Okej. Okay. Unë e shoh ndryshe Mando, nuk e shoh si ty. Unë shoh që kur një kur unë shoh interesin e qytetarëve këtij vendi. Ja prap. Po ja pa një sekond. Imagjino kur ai pra. Ai që sot ka gjithë fuqit. Harim të bëj këtë gjë me një shtetas grek. Greqia është një vend që e ka fqi. E mirë e keqë nuk ka rëndësi ajo është. Si shoh ai për Serbinë që ne serbët ato dhe janë, nuk i kin dot, po më mirë keqin do bëjmë, këtë gjuha si e thot. Kjo vlen për të gjithë apo jo? Për gjithë fqinjën. Po është një vend i Bashkimit Evropian. Pra kur gjen këtë fuqi që e bën këtë punë, unë e shoh ndryshe, po se nuk e shoh si ty. I do thotë që ky nuk është më lideri i një vendi që mund ta marrësh shforcuar shumë, shfuqizuar shumë. Pra varet se shikon gotën, gjysmën blokën e gjysmën. Ky është i ulur mbi themelet kalbura. Të kalbura plotësisht. Edhe një herë pra, dhe në këtë moment ai nuk po shpreh dobësi, po shpreh fort. Çani. Në konflikt mundohet mbijetoj. Kalojmë te Kosova tani. Në konflikt mundohet mbijetoj. Kemi gjysmë ore që merrem ai vetëm shahet këtu të studio dhe ju thoni. Kush e shahet? Diktator. Unë nuk e. Jo, ne nuk e shahet fare. Më të lirë se ishim deri tani. Kush e shan më burr? Diagnoza çan. Ai është më i aftë këtë vend. Diagnoza çan u përshkrua nga ajo që themi me fjalë për presidentin dhe alë. Ora këtu është fatkeqësia, ai ka fituar të gjitha pushtetet dhe arsye pse ka fituar të gjitha pushtetet, hajde rrimi tjetër të arsye. Po, era, një fjalë duhet themi se jemi të njerëz. Sado që mund të jemi cinik, sa gjë. E vetmja keqardhje që unë për vete dhe njerëz që mendojnë si unë. Kemi sot dhe kjo nuk vlen vetë për rastin Beleri, edhe pse unë Beleri e njoh personalisht dhe e di se kush është vërtet. Po. Është që një njeri, kushdo qoftë ai, është në burg ndërkohë që s'duhet ishte. Po nuk kupton një kriminal ku vret, është në burg sepse do shlyej një krim që ka bërë, ka marrë jetën dikujt, dakor? Po. Ose kur kapet flagrancë. Ktu s'kemi asgjë nga këto. Pra, unë sot thjesht kam mendim për familjen e tij, për kalamajt e tij, dhe pse rasti i tij bëhet më flagrant dhe më si thua, më i keq për të përjetuar, sepse ai u arrestua vetëm pak kohë para se të fitonte. Pra, kishte vite tëra që donte të kontribuonte për qytetin ku ka lindur. E kuptoj. Dhe ja morën jo vetëm bashkinë, po i marrin dhe lirinë. Kjo është gjëja më e tmerrshme që ne thjesht mund ta ndajmë dhimbjen me atë që është atje brenda. Mos kemi çfarë t'i bëjmë. Për një sekond. Janë gjithë shqiptarët në këtë shtet të padrejt. Për një sekond. Pra është një dhimbje e gjithëve. Jo, është një dhimbje e gjithëve. Patjetër nuk janë shqiptarët e policisë duhet të kasin. Po nuk kemi mburr më gjithë, po jemi në diktaturë arian, jemi në diktaturë. Unë mendoj për këtë që thua ti Aldo. Ja asnjë pse mos mendoj. Sepse kur arrestuan Fred Bellerin në përjashtimin tim të 2-3 personazheve të tjerë mediatik që ju dini se kush janë, nuk doni njëri të gjithë të tjerë të gëzuan dhe i thamë bravo. Ke gabim, këtë ke gabim, kjo është një përgjësim që po bën. Aldo ke gabim ti vëlla. Kjo është një përgjësim. Shifi se i ke arkivat. Unë një ditë do të nxjerr me fotografi të gjithë. Kush është lista e njerëzve që urojnë Edi Ramën që e futi brenda ato. Ata urojnë Edi Ramën për qëndruar si diktator 10 vjet. Prit pra prit. Nuk ka lidhje vetëm me Beleri, ka lidhje me Edi Ramën që është bërë sultan në Shqipëri. Mentalitetin e këtyre njerëzve të vjen këtu. Ata urojnë sultanin. Ata profesorin mentalitetin e njerëzve e shumicës së këtij vendi që do të mbrosh ti ando. Po ti ishte, po të edi, e kur ta mbroj on me Arjan, kjo është një atëre edhe një fjalë Arjan. Jo, nuk është ashtu. Në Serbi Vučić a shkatroi